Dalemoj se kam një fjalë, se më rrjedhin djersët valë. Dalemoj se s'jam më djalë, e mos eqën tot. Dalemoj se më kapite, më këpute, më sfilite. Prite moj arshikun, prite, që po t'vje me not. E arriva dhe i thash, as një gur pa tundur slash, dhe më gjunja azirash, që mundova kot. Hapagojnë dhe vajtova, qenë kam plakur e kuptova, mardi keq, por se më hova, syri mu përlot. Dhe nga jeta u mërzita, dhe nga lumi u vërvita, që të vdes sukurita, dy tre herë sot. Po ti zot më ngushlove, pas një tjetër më lëshove, dhe nga mbytja më shpëtove, lavdi, paqo zot.